Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell recetën e përgatitjes së tavës me patate, me krem pana ose hopla dhe krem shmand, siç quhet ndryshe ose krem i freskët, ose siç quhet në disa vende të tjera me ajk. Kjo me të vërtetë që del një tavë shumë e shijshme dhe mund ta përdorni tani për iftar gjatë muajit Ramazanit. Ose gjithashtu mund ta ruani si recetë dhe ta përgatisni për gjatë ditëve të zakonshme në familjen tuaj. Le të nisim me përgatitjen e recetës. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam përdorur 3 patate të mëdha. Por patate do të përdorni gjithmonë në varësi të numrit të anëtarëve që jeni në familjen tuaj. Nëse jeni shumë antar, do të përdorni më shumë patate dhe sigurisht nëse shtoni patatet, do të shtoni edhe përbërësit e tjerë. Patatet, pasi i kemi qëruar dhe i kemi pastruar mirë, i kemi larë edhe i grim në feta me trashësi mesatare. Mos i grini patatet shumë të holla, por i grini ato në feta të trasha, pasi kështu dalin edhe më të mira. Pasi i grini patatet, i hedhim në tepsin ku do përgatisim tavën. Pas i rendisim patatet mirë në tepsi, tani në një tas do të përgatisim edhe salcën me krem hopla dhe ajk. Për këtë në një tas, unë kam shtuar një filxhan me qumësht. Filxhani është filxhan kafeje, por që filxhani im merë 125 ml. Të njëtin filxhan kafeje, do t'a përdorim edhe për kremin pana ose kremin hopla si quhet ndryshe. Mund të përdorni krem pana ose krem hopla që përdoret për gatim. Unë këtu në Suedi përdor pothuajse gjithmonë të njëjtin krem pana ose krem hopla me yndyrë me 40%. Yndyra e kremit pana ose kremit hopla nuk ka shumë rëndësi, mund t'a përdorni edhe më me pak yndyrë nëse nuk e gjeni dot me 40% yndyrë në vendin ku jetoni. Gjithashtu, tek tasi do shtojmë edhe 4 ose 5 lugë gjelle me krem shmand, ose si quhet ndryshe, krem i freskët ose ajk e freskët. Edhe më pas tek tasi, do shtoni dhe erëzat tuaja të preferuara. Unë zakonisht në këtë tavë, shtoj krip, piper të zi, pakrikon, nëse doni, mund të shtoni edhe erëzat të tjera. Më pas të gjithë masën e tasit, e trazoj mirë e mirë me një tel dore, dhe në fund fare në tas, do shtojmë edhe 150 gram djath të grirë imët. Djath unë kam përdorur djath guda, të cilin e përdor kur përgatis pizza. Po të doni, në vënd të këti loj djathi, mund të përdorni djath mozzarella. Më pas të gjithë masën e trazoj mirë dhe ua hedhim patateve sipër. Pasi niveloj mirë edhe djathin si për patateve, tani të gjithë tavën do të ambullojmë me një letër për pjekje, të cilën më parë e fusim në ujë, në mënyrë që kur ta shtrojmë si për tepsis, ajo të shtrohet sa më mirë. Më pas tavën e fusim në furën e nxehtë dhe e lëm të piqet për 35 minuta në 200 gradë Celsius. Pas 35 minutash e heqim letrën e pjekjes përsipër dhe do të shikoni që patatet janë sputur,
por për të marrë një ngjyrë sa më të bukur sipër, do të afusim tavën sërish në furr edhe për 15 minuta të tjera në 200 gradë Celsius. Edhe më pas, tavën e heqim dhe i keni gati. Do ta shikoni edhe vetë se sa e mirë që ka dalë kjo tavë. Është një ide shumë e mirë për iftar ose për çdo lloj rasti tjetër në familjen tuaj. Shumë mirë mund ta përdorni edhe kur në familjen tuaj keni mysafir. Jam e sigurt që të gjithë në familjen tuaj do ta pëlqejnë edhe këtë recetë do ta bëni pjesë të pandar të recetave tuaja. Shpresoj shumë që kjo recetë ju pëlqej edhe juve dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos harroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni të zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju uroj të gjithëve muaj të mbarë dhe agjërim të lehtë dhe të pranuar. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.